Dacă a rezultat în cât deci? Efecte că încet mbra, ku du i dhe i dhe në freskë. Aspekti pa një herë, që të gjyqtarë dhe gjithë prokurorët kanë filluar pjesën më nërish vetë. Ha? Jam, apo s'jam, për gjyqtarë apo prokurorë. Se ka shumë të bëjë, në anë psikologjikë. E dyta, deri më sot, 17 prokurorët dhe gjyqtarë kanë deklaruar që nuk jam dakord që të japim dorëheqje nga vendi prokurorit dhe nga vendi gjyqtarit, duke refuzuar të në nështrojët me tingë. Sigurisht që kjo është me sakcione, këta nuk kalojnë dhe tingë, dhe kur flasë që ka pasur kërkesa tjera, duke filluar që nga ish prokurori përgjithshëm, që nga antar gjykatës kushtetuese, antar gjykatës lartë apo të tjerë personë. Kështu që e treta, është që organet e vetikut po punojnë dhe ne presim rezultate pas përfundimit të këtij vetimi që ata do zhvillojnë për gjithë trupin dhe për gjithë armatën e gjyqësorit dhe të prokurorisë.